Ky seminar është për supermarketet, pronarët e bizneseve të vogla, tregtarët në internet dhe agjencitë e marketingut. Si dhe është për të gjithë ata që nuk kanë biznes dhe duan të hapin biznesin e tyre të parë online. Seminari titullohet Sekretet e shitjes në internet. Dhe si të hapni biznesin tuaj online, do të zhvillohet në shtëpinë time me 25 dhe 26 mars. Në Tetov, sekretet e shitjes në internet, si të hapni biznesin tuaj online. Çfarë do të ndaj me ju në këtë seminar? Ky seminar është falas për antarët e skuadrës sime dhe unë vendosa që ti mësoj ato me të vërtet ashtu si duhet punuar sakt në çdo hap si të bëjnë biznesin e tyre online. Dhe përderisa dua t'i mësoj antarët e skuadrës sime të krijojnë më shumë sukses, atyre ju thash të aplikojnë për pjesëmarrje. Dhe ju dhash një datë të caktuar. Nga 24 pjesëmarrëse të skuadrës u paraqitën vetëm 9, që ishin të sigurt në vete se do të jenë aty. Për pjesëmarrjen e antarëve të skuadrës sime, çmimi ishte falas. Por për mos pjesëmarrje, çmimi ishte 500 euro. Nga ky moment fillon vendosmëria e njerëzit për të patur sukses. Duke anashkaluar gjithë rrethanat dhe duke marrë vendimin që të jetë pjesë e këtij seminari. Pra ky seminar është shumë ekskluziv dhe përderisa unë do t'i trajnoj pjesëtarët e skuadrës sime me këto mjete, dhe nga skuadra ime u paraqitëm vetëm 9 persona, sepse nëse do të ishin 24, ky seminar do të ishte vetëm për antarët e skuadrës dhe jo për të tjerët. Dhe tani, edhe antarët e skuadrës, nëse do të duan të ardhmen ta kenë këtë trajnim online, i cili do të jetë i ndarë në 6 pjesë, ata do të duhet ta paguajnë të njëjtin 1000 euro. Dhe jo falas, nuk do ta kem falas, as antarët e skuadrës dhe as kusht tjetër. Dhe gjithë ju që do t'jeni pjesë në këtë seminar live, do ta merrni për 499 euro. Dhe plus kësaj, do t'i keni edhe 6 trajnimet tjera, të cilat do t'i zhvillojmë në Zoom online gjatë periudhës në vazhdim. Sepse, kur unë duat ju mësoj diçka, ju duat ju mësoj nga fillimi deri fund. Të keni gjithë hapat që ju duhet për të arritur një diçka të cilën e shfaqu. Askush nuk e bën këtë përveç meje. Gjithë ata që kanë marrë trajnimet në I Am Power ose që kanë marrë pjesë në seminare e din këtë. Dhe gjitha që ata duhet është të bëjnë ato gjëra të cilat unë ju a kam paraqitur në trajnimet e mia. Dhe përderisa vetëm 9 persona, unë vendosa që ta zgjeroj këtë numër në 24 persona, sepse shtëpia aq vende ka, aq njerëz mund të jenë njëkohësisht në këtë seminar, dhe nëse dikush nga ata do të ketë një ide konkrete, do të punojmë për atë ide konkrete si ta bëjmë realitet. Do të thotë ka edhe disa vende tjera. Ata që duan të jenë në këtë trajnim, çmimi është 499 euro. Në trajnim live, në seminar live. Dhe ju do të thoni pse më lirë është të jesh live, sesa të jesh ta kesh këtë trajnim online. Sepse kur ju jeni aty ndodh mrekullia, aty ndodh vendimi, aty ju vendosni dhe ju aty e prekni dhe e shikoni se çfarë është suksesi. Dhe ju do t'a kuptoni sakt nga asnjë paragjykim i jashtëm se unë këtë sukses që e kam krijuar para se të filloj me trajnimet online, para se të filloj me botimin e librave ose diçka tjetër. Pra, unë njëherë kam bërë sukses dhe pastaj kam filluar t'i mësoj të tjerët si të bëjnë sukses dhe ju do t'a shihni nga hapi i parë, do t'a shikoni zyrën time, do t'a shikoni si unë punoj, me çfarë programe unë punoj, dhe si bëj çdo gjë që të kem suksesin edhe në internet. Përderisa interneti është teknologjia e cila zhvillohet shumë shpejt, ky trajnim për internet do të vlej edhe 10 vitet e ardhshme në formën e bazave kryesore
sa i përket bizneseve online. Pra këto mësime do të jenë vlefshme në 10 vitet e ardhshme, ndoshta edhe më shumë sepse janë bazat e biznesit, qoftë ai biznes fizik ose qoftë ai biznes në online, por si ka ndryshuar çdo gjë tani nga fizik në online, juve do t'i merrni të gjithë hapat e duhur. Dhe cilat janë temat për të cilat do të flas dhe do t'ju mësoj është, nëse keni një biznes, si t'i gjeni klientët? Nëse keni klient, si t'i mbani klientët? Dhe nëse doni ta zgjironi gamën e klientëve, ku t'i gjeni ato? Nëse nuk keni biznes, si t'hapni biznes? Cilat janë hapat? Si të bëni shitjen e produkteve tuaja? Si ta bëni shitjen pa folur me personat tjerë? Cilat janë klientët tuaj? Pastaj, do të kemi sekretet e shitjes në Instagram, sekretet e shitjes në Facebook, sekretet e shitjes në YouTube dhe si të bëni video që do të bëjnë virale. Këto i kam mësuar nga njerëzit më të suksesshëm në internet. Nga ata njerëz të cilët kanë rezultate me 10 miliona euro në internet. Pra ju nuk duhet të ankoheni pse jetoni në këtë kohë, sepse kjo është koha e mundësive të mëdha. Për ata që do t'i kapin këto mundësi dhe do t'i dërgojnë, do t'a dërgojnë vetën në një nivel tjetër. Dhe nëse e bleni këtë trajnim, në këtë seminar, nëse do t'merni pjesë në këtë seminar, ju do t'keni edhe bonuse plus 5 bonuse tjera, të cilët në total e kanë çmimin 2.918 euro, dhe nëse ju do të vini në seminar, pse e bëj këtë, sepse i vlerësoj shumë ata që marrin vendimin, që fizikisht paraqiten, përballen me mua, me avniun, me sukseset tona, dhe me mënyrën se si ne bëjmë biznes. Përballen, sepse ashtu e fitojmë besimin, dhe besimi është ai që pastaj i çon që veprojnë në hapat të cilat do t'ju shfaqen. Mund t'a bleni tani me 499 euro dhe t'jeni javën e arshme me 25-tin dhe 26-tin në Tetov të mirë pritur në shtëpin time, ku do t'a kemi edhe një drek tradicionale tetovare. Të gjithë bashkë do t'knaqemi në oborin tim, afër pishinës, do t'bisedojmë, do t'i tregojmë cilat janë idetë e juaja për të hapur biznesin tuaj. Tani, ndoshta ju mund të mendoni se nuk e dini se ku t'i gjeni klientët. Dhe pikërisht kjo është arsyeja pse ju duhet të merrni pjesë në këtë seminar, sekretet e shitjes në internet. Nëse do të dini se si t'i gjeni klientët, atëherë nuk ju duhet ky seminar. Ky seminar do t'ju tregoj saktësisht si t'i mbushni faqet e internetit me klientët tuaj të ëndrave. Dhe nëse jeni nervos që nuk do t'jeni në gjendje ta përballoni këta klient, mos u shqetësoni. Unë ju tregoj 10 mënyra si mund t'i merrni klientët falas dhe në faqet tuaja të internetit. Kështu që, edhe nëse keni një buxhet shumë të vogël ose as pak për reklama, këto sekrete do të vazhdojnë të punojnë për ju. Nuk ka asgjë tjetër për të paguar, me këtë seminar ju përfitoni të gjithë sekretet e biznesit në internet si paketë. Sepse ndryshe nga guru tjerë, pra unë nuk i bëj parat e mija duke i mësuar tjerët si të fitojnë para, në fakt, drejtoj bizneset e vërteta, duke shqitur produkte fizike, nga të cilat e kryova suksesin tim. Dhe shtëpia ime është, dhe suksesi ime është ndërtuar para 13 viteve, dhe kështu ju vetë do të shikoni, se unë pasi e bëra pasurin materiali, pas e u fokusova që të gjej edhe gjëra tjera, të cilat i mungojnë jetës sonë për të qenë të plotësuar në aspektin material, në aspektin shpirtëror, në aspektin e familjes, në aspektin e mendimeve të duhura, aspektit intelektual. Çfarë përfitoni nëse e bleni sot? Pra, i keni bonus audio të kodit sekret, ku nëse e përdorni vetëm kodin numër 1, ju do të dini se si ta përdorni ligjin e tërheqjes që t'ju vinë më shumë para dhe klient, sepse klientët i sjellin parat, nuk vinë parat nga qielli. Bonusi 2, biznesi për fillestar, si t'hapni biznes fizik.
cilat janë ato hapat dhe procedurat dhe mënyra se si ta bëni këtë biznes të ketë sukses. Pastaj bonusi 3 është niveli 1 në I Empower, ku keni jo 185 trajnime, po tani kanë arritur në 273, sepse ato vazhdimisht rriten trajnimet dhe numri i trajnimeve tek niveli 1 vazhdimisht rritet, sepse ne punojmë për ju vazhdimisht që ju të qëndroni në anën pozitive të jetës suaj. Bonusi 4 është trajnimi për trajner motivues, pra nëse keni imagjinuar se ju jeni një person që i ndihmoni të tjerët dhe doni këtë ta përktheni në biznes, atëherë do të jetë bonus edhe ky trajnim ku ju mësoni të gjitha sekretet e një trajneri motivues, si të organizoj seminare, si të bëj webinare, si të krijoj klientë, si t'ju ndihmoj atyre, si t'i jap shërbimin e tij në formën më të mirë, si t'i largoj frikën nga të folurit në publik, si të flas në publik, çfarë të flas, cilat janë sekretet më kryesore sa i përket të folurit në publik. Bonusi 5, trajnimi 6 mujor për biznes. Në këto trajnime që janë 6 mujore për biznes, unë kam vendosur çdo gjë që juve u nevojitet për të hapur një biznes, qoftë fizik ose online, dhe nëse për të hapur biznesin tuaj ju nevojitet shumë të mëdha të parave, këtu tregoj se ku saktësisht ju të aplikoni për t'i marrë dhe për t'i gjetur këto para. Këtu e kemi një video se çfarë thot shpresa, e cila ka përdorur vetëm trajnimin për biznes, këtë trajnimin biznesi fillestar dhe ka hapur biznesin e saj në Zvicër. Ajo tregon vetë historinë e saj, mund ta dëgjoni këtë video. Dhe tani mund na kontaktoni nëse nuk dini si ta bëni pagesën. Pagesën mund ta bëni online me kartel, mund ta bëni me PayPal, mund ta bëni edhe me mjete tjera me të cilat pasi të na kontaktoni do të njoftoheni. Pra nëse e bleni tani seminarin, keni 5 trajnimet me vlerë 2.918 euro, do të merë një pjesë edhe në 6 trajnimet tjera që do të jenë pikërisht për temën sekretet e biznesit në internet dhe shqitjes online, të cilat do të bëhen në Zoom në vazhdimësi, dhe mund të bleni tani me çmimin 499 euro nëse do të vinin të tovë, nëse doni online, çmimi është 1000 euro, na kontaktoni për format e pagesës dhe mënyrën e pagesës e cila mund bëhet edhe me këste mujore. Pra, kjo ishte ajo që unë sot e vendosa që ky trajnim duhet të jetë më i gjatë, jo vetëm 2 ditë, pra do të ketë edhe 6 trajnime tjera të cilat do të jenë në Zoom bashkë me ju dhe do të vazhdojmë që të përcjellim mbledhjen e suksesit tuaj në vazhdimësi. Ju dua shumë, shihemi në sukses, shihemi tek shtëpia ime, ju mirëpresim me dashurinë e madhe të zemrës sime, unë dhe Avniu, dhe do t'jemi me ju 2 ditë bashkë dhe do të kënaqemi me këtë energji të mrekullueshme që vetëm ju e krijoni. Suksesi është i garantuar në qoftë se ju i bëni këto gjëra. Gjithashtu, sa i përket YouTube, do t'ju mësoj sakt si bëni një kanal në YouTube, edhe nëse nuk doni të flisni fare, si të bëni para nga YouTube që të keni plus para shtes. Pra ky investim nuk është investim në një trajnim nëse doni vetëm të motivoheni, por ky është një shkollim për të mësuar si të bëni biznes online. Që të bëni para, pra ju duhet të keni një biznes, dhe që ta bëni të suksesshëm, ju duhen hapat e sigurt dhe materialet nga njerëzit më të suksesshëm në industrinë e shitjeve online. Nëse ju nuk ndryshoni, jeta juaj do të bëhet shumë e vështirë sa i përket teknologjisë së re. Nëse vendosni të ndryshoni, merrni pjesë në këtë seminar dhe zbuloni se cilat janë hapat e duhur që ju më në fund ta bëni ëndrrën tuaj reale. Ju mirëpres në TETOF. Klikoni tani, bëni pagesën me kartel bankare ose na kontaktoni për format tjera nëse doni t'ju dërgojmë faturën, nëse doni të bëni pagesën në format tjera, na kontaktoni tani. Ne jemi gjithmonë aty.